Pas shkeljes të gjitha fateve nga anë e kombinatit Jugoron për vendosjen e filtrave, lëvizjet ambientaliste kërkojnë që qeveria të mos jep asnjë fat shtesë. Sipas tyre, çdo fat i vendosur nuk është respektuar, kanë shkelur kushtetutën dhe nuk kanë respektuar shëndetin e qytetarëve. 31 tetori është data kur ju skadon afati dhe ju skadon çfarëdo justifikimi për të vazhduar të punojnë pa filtra. Nuk besojmë në fjalët e tyre se tash kanë filluar me ndërtimin e sistemit të filtrimit, për shkak se ne e shohim këtë vetëm si një tendencë për blerë më shumë kohë. Ajo që i kam bërë me dije ministrit të mjedisit, ka qënë se ne presim nga ata që përfundimisht do më thënë një Euromi të ndëshkohet si mbas ligjit. Dhe ligji i parashet që kapacitetet të cilat deri më 31 tetor të vitit 2016 nuk kanë arritur të adaptohen si mbas ligjit, do më thënë të kenë filtra ekologjik gjatë prodhimit, duhet të mbyllen. A i mëtej ka thënë se Ministri e Ekologjisë dhe vetë Ministri është i njohur me këtë qëndrim. Gjatë gjithë kohës ne kemi kërkuar që qeveria të bëjë presionin më të madh të Jugoromi, që Jugoromi të filloj me vendosjen e filtrave. Por si që duket ata këtë e kanë parë ndoshta si dobësi ose e kanë parë si mënyrë më e mirë për blerë kohë dhe për të nashitur mjegula. Nuk do e lejojmë. Ajo që ne do bëjmë, ne jemi duke parë disa mundësi, dhe njëra nga ato mundësit dhe jetë, do me thonë edhe demonstrimi në rrugë, edhe blokimi i qytetit, por edhe blokimi i vetë fshatit Gjegunovës, ku në këtë rast do thotë nuk do lejojmë as punëtorët të shkojnë në punë, nuk do lejojmë as kamionët të furnizojnë me malë Jugoromi, nuk do lejojmë do me thonë as një lëvizje që furnizon këtë ndotës gjigant të shëndetit tonë. Ndryshe, kombinati Jugorom në Jegunovc është një nga ndotësit më të mëdhenj në rajonin e Pologut, ndërsa 2-3 vitet e fundit janë organizuar me dhjetra protesta që ky kombinat të vendos filtra, por asgjë nuk është ndërmarrë deri më tani.